Jemi rikthyer sërish në studio dhe siç lajmërova në fillim të programit, tani do të kemi një lidhje virtuale me aktorin Abdullah Osmani, I cili do të lidhet drejt për së drejti nga salla e Fakultetit të Arteve në Tetov, ku I bëjnë edhe përgatitjet e fundit për premierën e shfaqjes Panoptikon, një shfaqje që vjen e përshtatur dhe në regjin e regjisorit Petrit Neziri, që vjen sipas dramës Striptease nga autori Slavomir Mrozhek. Tani do të flasim pak për shfaqjen, për të na treguar Abdullah edhe pak më shumë edhe për përgatitjet e fundit, por gjithashtu edhe për atë se çfarë flet shfaqja. Besoj ta kemi Abdullah në linjë. Përshëndetje Abdullah. Faleminderit shumë që je pjesë e emisionit ftesë në studio, sepse e di që I keni edhe provat e fundit, kështu që të falenderoj shumë që ndave kohë. Jo, faleminderit juve për mundësinë, sepse është shumë e nevojshme që të kemi sa më shumë qaste dhe informacion tek publiku që të mund të promovojmë premierën në mënyrë sa më të mirë të mundshme. Po patjetër, jemi gjithmonë aty për t'i ndjekur edhe ngjarjet kulturore sigurisht që ndodhin, sepse në fund të fundit shqyqyr që I kemi këto ngjarje kulturore janë të nevojshme edhe për shoqërinë tonë edhe për publikun shqiptar. Të pyes pak nëse mund më tregosh pak më shumë për shfaqjen Panoptikon, çfarë është shfaqja, çfarë flet shfaqja, sepse di që është sipas le të themi sipas veprës Striptease, që është e autorit Slavomir Mrozhek, por është e përshtatur sigurisht nga regjisori Petrit Neziri. Nëse mund na tregosh pak më shumë detaje për çfarë flet shfaqja? Po ne realisht jemi në përgatitjet e fundit përse përket organizimit shfaqjes. Shfaqja realisht ka ndërhyrje dramaturgjike, sepse teksti origjinal është I zhanrit absurd. Që dim se Mrozheku e ka temat kryesore, ka absurdin, ironin, si dhe kritikën sociale në përgjithësi, por ne duhet që cilim diçka edhe më tepër, ndoshta t'i flisim kohës, t'i flisim rrethit, dhe duhet një ndërhyrje dramaturgjike. Në tekst janë dy personazhe, ne kemi shtuar edhe një personazh sepse është në funksion të shfaqjes, në funksion të konceptit e regjisorit dhe të vijës dramaturgjike. Përderisa ne po ndërhyjmë tekst, do të thotë se teksti është vetëm I bazuar dhe nuk mund të përdorim emrin origjinal të dramës. Dhe duhet që gjenim një emër I cili është më gjithë përfshirës për sa I përket temës tonë, dhe erdhëm me përfundimin që të përdorim termin Panoptikon. Është ai syri I kontrollit përgjithshëm. Si term, emri Panoptikon diku nga shekulli 18 shfaqjes përpari, ku kuptimin e ka në mbikëqyrjen të një lloj targetit grupeve burgosurve dhe në momente herë ndiqen, herë nuk ndiqen, por ata nga frika se ndiqen gjithmonë, ka një lloj vetë kontrolli. Dhe kur publiku do ta ndjek shfaqjen fillim fund, besoj që do ta kuptoj se pse ne kemi përdorur këtë titull Panoptikon. Përse përket subjektit shfaqjes, shfaqja teksti vetvete sinqerisht nuk është nga tekste shumë gjata, po ngërthen vete shumë tema dhe shumë situata për cilët ne po kalim tani si shoqëri. Teksti është I zhanrit absurd, por ka shumë gjëra reale dhe për cilën ne mund të jemi edhe dëshmitar kohëve të fundit, por nuk dua që shumë të zbuloj nga shfaqja, sepse është edhe teksti I tillë që nuk mund të japësh një lloj shpjegimi gjithë përfshirës pa përmendur disa detaje, dhe unë nuk dua shumë të zbuloj këto detaje, kështu që le të ngelet disi si surprizë. Le të vinë publiku që ta sheh sigurisht atje ta ndjek shfaqjen, por që siç e the domethënë temat kryesore, shfaqja I ka kontrollin e padukshëm, manipulimin, gjithashtu edhe frikën si mekanizëm për mbrojtje, humbjen e identitetit personal, që faktikisht është përshtatur edhe me realitetin ton, apo?
Po, veçanërisht kjo e fundit shumë mirë që potencove është humbja e identitetit personal, sepse ne kam edhe disa afishe këtu pranë, është një pjesë të tekstit ku thot çfarë është liria. Liria është aftësia për të bërë zgjedhje. Por ndërkohë që në shumicën e rasteve ne zgjedhim diçka e cila është më komforte, më e sigurt, më mirë jemi kështu, nuk është mirë të provojmë situata ndryshme, nuk është mirë që të provojmë kemi shumë liri, edhe kjo na cungon shumë si shoqëri sepse na mban të tërhequr mbrapa dhe kohëve të fundit edhe nuk mund të thuash se mund të ketë liri personale individuale dhe pse po jetojmë në demokraci pa sistemit politik, por disi në një farë forme gjithë jemi si ta shpreh, jemi disi po vetë mbahemi. Ndoshta nuk mund të them unë diçka në këtë moment, sepse në një moment caktuar dikush do të më hakmeret. Nuk mund të përmend me emra kush janë fajtorët tu, sepse ndoshta do të më hakmeren në një situatë tjetër. Dhe kështu ky pasiviteti jon dal ngadal edhe po ndikon veçanërisht në migrimin masiv, sepse të rinjt janë më të lirë, më avangardë, gjithë nuk përshtaten në këtë lloj ambienti ku ndoshta ne gjenerata më e madhe disi po hymë në atë lloj sistemi ku rrim më ulur, rrim më qetë, nuk flasim kur duhet, flasim kur s'duhet dhe tek posterin kjo që keni vretur është ajo vorbulla e kërmillit dhe në mesër sy. Po bisedoja me dizajnerin edhe ma tregoj një anekdot, tha Shqiponja kur arrin atje lart e shkëmbje, sheh një kërmille dhe thot, po ti si arrite këtu? Edhe thot, duke u lopir. Kështu që edhe kjo temë është shumë e rëndësishme brenda gjatë lojës personazheve në situata caktuara. Dhe mendoj se gjithë këto tema në këtë tekst ne jemi munduar që sepse realisht kur vendohet një tekst dramaturgjik në skenë, duhet disi t'i flet kohës. Sigurisht, të përshtatet me atë që ne jetojmë, sepse në atë mënyrë edhe publiku e ndjen më shumë mbase edhe shfaqjen. Kjo shfaqje ka ardhur nga Shoqata Kulturore e Uneum, domethënë është një organizim i kësaj shoqate, por si lindi ideja pikërisht për këtë tekst dhe si u bëre ti pjesë e kastit? Unë realisht jam kryetari i shoqatës dhe ne ndër vite thuaj se lart poshtë jemi i njëjti ekip. Me raste të ndryshme kur nuk ka pas nevojë për ndonjë lloj aktori i cili ka qenë me karakteristika tjera apo nuk ka qenë i lirë, por kryesisht ne me shoqatën kemi krijuar shfaqje të cilat përbohen nga aktorë të cilat nuk janë të punësuar në teatr. Veçanërisht Tetova ka teatrin e saj, por ka nevojë edhe për skenën alternative. Është shumë e rëndësishme që një teatr i madh, që është Institucioni Nacional Teatri Tetovës, të ketë edhe një skenë alternative. Ne nuk kemi edhe një skenë bukur, kështu si them, më intime, sepse kjo shfaqje ndoshta do të ishte mirë të luajnë teatr, po për shkak të karakteristikave të shfaqjes, se është më intime, disi është me 2-3 personazhe dhe ajo hapësira e Pallatit Kulturës është shumë e madhe, dhe unë falenderoj Universitetin e Tetovës, cilët kanë realizuar këtë skenë mrekullueshme dhe ja po na japin mundësinë që edhe ne ta shfaqim këtu, sepse shumica regjisori në fjalë, i cili është edhe aktor, Petri Neziri, ka diplomuar në regji në Universitetin e Tetovës, unë dhe 2 aktorë tjerë kemi diplomuar, jemi student aktrimit nga ky fakultet dhe mendoj se kështu kemi një vazhdimsi dhe është shumë mirë që duhet ketë shfaqje të tilla private, edhe pse për hir të vërtetës buxhetet janë në nivelin minimal, jo mesatar, në nivelin minimal. Ne po mundohemi me situata ndryshme që të mund të disi të gjindemi me sponsor, sado kudo dikush mund të na ndihmojë me pjesën e skenografisë dhe disa gjëra tjera, cilat ja po e bëjmë këtë pjesë
të aktrimit po e bëjmë vetëm për qejf, por janë disa gjëra të cilat realisht kushtojnë dhe duhet të ketë mbështetje financiare. Por mendoj se ky ka qenë ajo pika kryesore ku ne edhe kemi zgjedhur këtë lloj teksti, për shkak se me që ne vetë jemi aktorë të papunësuar, edhe zakonisht edhe aktorët tjerë që kanë marrë pjesë gjatë viteve para prake, kanë qenë edhe ata aktorë të papunësuar, dhe disi edhe i flet tema kësaj lloj vështirësie të cilat ne si aktorë po e hasim. Pra, në mënyrë indirekte, sigurisht jepet edhe ajo pjesa që problemet apo sfidat të cilat aktorët sigurisht i hasin edhe në ditët e sotme. Më trego pak për rolin tënd, rolin që interpreton ti. Nëse mund na tregosh pak, e di që nuk do të zbulosh shumë detaje, por pak a shumë ta kemi parasysh edhe shikuesit, duke qenë se pas 2-3 orësh pasi të përfundojë edhe emisioni, ju do ta keni premierën, kështu që do të kenë shansa që të vinë edhe atje, sepse hyrja është edhe pa pagesë, kështu që të gjithë mund të vinë për ta shikuar shfaqjen. Por trego pak detaje për rolin tënd. Personazhet të cilat janë në tekst, ne nuk i kemi emërtuar ndryshe, janë personi, do të thonë, i pari dhe i dyti. Kaq. Do të thonë, nuk ka emër mbi emër, biografi takse kush nga vinë. Të dy personazhet kryesore realisht janë dimensionalisht kundër nga njëri tjetri. Personazhi im është ai lloj personazhi i cili flet më shumë për lirinë e brendshme, qoftë duke sakrifikuar edhe lirinë e jashtme, sepse në situata cilat janë të panjohura, ndoshta mund bëhet edhe më keq. Kështu që mirë jemi kur jemi keq. Ky është ai lloj parimi me cilën udhëhiqet ky personazh. Shfaqja realisht është një akçe dhe është nga loja aktoriale është disi e vështirë sepse është fillim fund pa dalje, pa ndërprerje të skenave dhe është sfidë për mua si aktor, por që ta them vërtetën edhe unë, por edhe kolegët cilët do që mbrëm provën gjenerale, është një lloj karakteri risi që e luaj unë. Kështu që është mirë që zakonisht kemi gjëra të reja dhe ta sprovojmë edhe veten si aktor në personazhe për të cilët jo zakonisht kur veçanërisht në kohën moderne, në pamjen fizike mund të ti je mirë për këtë rol, ti je mirë për atë rol. Kështu që është mirë ta sfidojmë veten në aspektin e kundërt, pse jo. Sigurisht, aktorët duhet në fakt edhe për ta sfiduar, sigurisht marrin role të ndryshme për të sfiduar edhe veten edhe profesionin e tyre. A të është dashur të dalësh jashtë zonës së komfortit për ta luajtur këtë rol, sepse siç e the ka sfida, është diçka e re për ty, kështu që cilat mbase ishin ato momentet ku të është dashur të dalësh nga zona jote e komfortit? Po, është e vërtet. Realisht edhe vetë procesi i organizimit shfaqjes, sepse nuk jemi institucion ku duhet ketë, ku ka punëtor skene, i ke gjitha gjërat në vi, ke hapësirën tënde, e përbën vështirë, edhe përveç organizimit shfaqjes, koordinimit gjitha pjesëve tjera, siç është duke filluar nga pjesa e dokumentacionit e deri tek pjesa e fundit, siç është përgatitja e sallës për publikun. Shto këtu edhe angazhimin për të studiuar rolin, sepse duhet njëkohësisht me t'ja thash se karakteri është pak disi më i kundërt nga natyra ime, të jep mundësi të eksplorosh më shumë dhe të gërmosh më thellë për këta lloj personazhesh, për këta tipa të karaktereve dhe të jep më shumë hapësirë për të analizuar për dallim sikur të kesh një karakter cilin e ke parafërsisht për afër dhe i ke dhëna dhe mund ta luash shumë më lehtë. Kjo të ndihmon më shumë edhe në pjekjen e rolit dhe të kesh një lloj jo panoptikoni, por një lloj optikoni më gjerë rreth karakterit tij.
Sa ko ka, sepse ne gjithmonë këto kur i shohim shfaqjet janë gjërat bukura sigurisht, interpretimi dhe gjithë përfundimi i shfaqjes, por në prapavi, në prapasken, le themi ju përgatiteni gjatë kohë për të sjellë tek publiku atë që publiku e sheh, atë gjën e bukur që publiku në fund e sheh. Sa ko ka që jeni përgatitur për këtë shfaqje dhe më trego pak si ka qenë edhe bashkëpunimi edhe me aktorët të tjerë, edhe me regjisorin Petrit Neziri? Shfaqja oficialisht ka filluar me 2 prill, por duhet patur hapësirë sepse aspekti kohor është rreth 2 muaj, rreth 55 ditë, por jo gjitha ditë efektive pune, sepse ndodhin festa, ndodhin probleme tilla si me hapësirat e provave, dhe kjo e shtyn procesin 2 ditë nëse nuk ke prova efektive me ritmin që e ke patur paraprakisht, ndikon shumë në zgjatjen e afrimit datës premiere, sepse duhet përgatitesh edhe 2 fish më shumë, sepse edhe trupi edhe fizikisht edhe mentalisht ke bërë një pushim nga ajo që je mësuar ta kesh 2-3 javët paraardhëse. Bashkëpunimi me kolegët ka qenë, do të them shumë i mirë, profesional. Edmond Sardiki, nëse nuk gabon, është shfaqja e dytë pas diplomimit, por në shfaqjen e parë, gjithashtu është shfaqja ndrimit, cilën ne si shoqatë kemi patur, është një rol më epizodik në fund, ndërka që ky rol është shumë me peshë për të, sepse është roli i parë pas diplomimit, dhe mua më vjen mirë që përkundër gjithë problemeve rreth organizimit, problemit orarit provave dhe gjitha gjërave tjera, djemtë janë treguar shumë profesionist në këtë proces. Me regjisorin Petrit Neziri, kjo është shfaqja e 4 që organizojmë me shoqatën kulturore unë, dhe disi kemi krijuar një lloj bashkëpunimi korrekt. Është edhe pjesa tjetër e kostumografëve, skenografit, muzikës dhe dizajnimit të gjithë pjesës artistike të posterit edhe gjërave tjera, është i njëjti, kështu që ne edhe njihemi shumë mirë me njëri tjetrin, komportohemi shumë mirë. Kjo do të ishte ajo e cila unë do t'i vija një notë vjeçe dhe uroj që edhe djemë ta kenë këtë lloj qasje, qoftë edhe kur të punëson, sepse është shumë me rëndësi disiplina, pastaj talenti. Shumë e vërtet në fakt, sepse siç e përmendë ka një ekip të tërë që fshihet pas çdo shfaqjeje në fakt dhe që bashkëpunimi është shumë i rëndësishëm sigurisht. Si ndjehesh, çfarë emocionesh ke, duke qenë se më pak se 3 orë na ndajnë nga premiera, cilat janë emocionet që të kanë përçuar, le të themi tash? Flutura në bark është pak. Është disi, kam lexuar diku në një studim të një shkencëtari gjerman, premiera për aktorin dhe regjisorin është e përafërt si trauma e një aksidenti diku me 60-70 km/h. Kështu që është një traumë e rëndë, por ajo për cilën ne jemi të përgatitur është publiku, sepse ndryshon nga natë tjera. Vjen një pjesë e madhe e publikut dhe ne jemi munduar që 2-3 ditët e fundit kemi kolegë, kemi një lloj publike, diku 10 persona sa për të ambientuar me dikë që të sheh. Dhe kjo është ajo e cila pak a shumë na ndihmon, organizimi, disi upim mendjen, por kur vinë ata momentet e fundit dhe ne jemi në atë pjesën e koncentrimit, aty diçka nga brenda vlon. Por sa po hym në skenë, ndizin dritat edhe futeni në rol dhe kalon pastaj çdo gjë, apo çfarë mendon se do të marrë? Po, dhimbjet ose probleme tjera harrohen. Çfarë mendon se duhet marrë ose do të marrë publiku pikërisht nga kjo shfaqje sonte? Mendoj që do të marrë shumë mesazhe dhe e mira e asaj është sepse
ka shumë persona që shumë detaje i kanë, patjetër që ne e kemi diskutuar, por secili e ka pat lloj mesazhi në mënyrën e vet. Dhe mund nxjerrin shumë gjëra. Kjo është e bukura, se sikur ne po bëjmë art dhe nuk është e rrugës që jetë njësoj sikur po bëjmë diçka në rrjetet sociale, nëse një fjali nuk jep 4-5 kuptime, do të ishte e kot atëherë i gjithë ky organizim. Prandaj dhe është e bukura e kësaj. Unë mendoj se shfaqja është nga ato shfaqjet e cila pas shfaqjes ta fut bombën në xhep dhe ti pastaj duhet që të mendohesh mirë se ku je, çfarë veprojmë, si veprojmë. Do të ti është konsciente edhe për sjelljet ditore, pse jo. Pra, thua, do t'i vendoj të mendojnë base publikun, do të mendoj pas si ta shoh shfaqjen, disa gjëra do të fillojnë t'i mendoj edhe publiku, ato të cilat do t'jenë sigurisht prezent në shfaqje. Çfarë mendon për mënyrën se si reagon sot publiku ndaj teatrit, publiku i Tetovës, por edhe publiku më i gjerë, sepse nga dita në ditë mendoj që kemi shfaqje shumë më të mira, po përparojmë, le të themi, edhe në këtë aspekt, por si e sheh ti edhe interesimin e publikut, në këtë rast publikut të Tetovës, për mënyrën se si reagon edhe për teatrin? Në përgjithësi, publiku tetovar është shumë ardashës, ose le të themi qytetarët në përgjithësi. Por unë zakonisht po mundohem që fajin ta marrim ne në ndonjë rishfaqje ose në ndonjë premierë, nëse nuk arrihet numri i kënaqshëm i publikut, unë mendoj se ndoshta ne kemi fajin se nuk kemi arritur informacion, sepse për patur një lloj publiku, për shembull teatri i Tetovës ka shumë ujse, 400-500 ujse, duhet arrijë ndoshta te 10-15.000 vet ai lloj informacioni që mund një përqindje e vogël që gjejnë kohën e tyre të përshtaten dhe të vinë teatr. Sepse në këtë botë kur gjithçka po digitalizohet, veçanërisht inteligjenca artificiale po e merr atë përjetimin e gjërave, e vetmja gjë që nuk mund ta zaventoj është teatri. Sepse është i gjallë dhe luhet aty kur aty emocioni është i gjallë dhe njerëzit kanë nevojë për këtë lloj emocioni. Kanë nevojë që mendojnë ndryshe, shohin situata ndryshe. Unë mendoj se marketingu do t'jetë i atill që të arrijë deri tek një shumë e madhe popullat, sepse mos harrojmë, Tetova është qendër e 2 universiteteve, është me disa komuna përreth, me shkolla që i bie arsimtarët, së bashku me bashkëshortet, si çiftet, jetë një numër i madh që duhet ta vizitojnë teatrin realisht. Por sa arrijmë ne që të informojmë ata se kur nuk kemi shfaqje, unë mendoj që më mirë është ta kemi ne fajin, sepse në shumicën e rasteve kam hasur në biseda të tilla që nuk kam informacion kur ndodh kjo, kur ndodh ajo, na njoftoni, dhe ne mundohemi edhe privatisht që mund t'i kontaktojmë gjithë që mesazhi të arrijë në kohë. Kjo është ajo për cilën unë mendoj që nuk është mungesë publiku, por ndoshta për ta shtuar numrin e publikut, sepse realisht njeriu modern, veçanërisht në vitin 2025, ka nevojë që të shohë art mirë film në skenë. Shumë e vërtet, dhe sigurisht duhet ta kemi edhe kulturën e teatrit, nuk duhet ta humbasim kur teatrin. Abdullah, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Ftesë në studio, të lë edhe ty tash të vazhdosh edhe me përgatitjet. Faleminderit shumë edhe që tregova pak informacione. Unë ju uroj shumë suksese edhe sonte dhe shpresoj që shfaqjet të tilla sigurisht edhe të shtohen edhe në vazhdim. Faleminderit shumë, faleminderit për mundësinë, sepse për ne është shumë e rëndësishme që informacioni të arrijë deri tek gjithë qytetarët. Unë falenderoj edhe televizionin tuaj që vazhdimisht pa asnjë lloj hezitimi keni përkrahur kulturën, artin, edhe veçanërisht prodhimet e shoqatës tonë, kështu që unë jam falënderues shumë, jeni të mirë se ardhur. Shpresoj do të jepet sonte edhe nesër, por si duket ka shtim interesit madh nga publiku, por që ta japim edhe së shpejti rishfaqje tjera. Ju falenderoj shumë. Se jo, faleminderit shumë.